fshati Qirez në komunën e Skënderajt njihet për traditat dhe kulturat si fshat, por edhe për pleçnaret e shumë të cilët ka. Brahim Recep Ajeti, si një 83 vjeçar, flet për jetën e tij, e cila sipas tij nuk ka qenë edhe aq e mirë. Brahimit çdo të t'i vinë në kujtesë vuajtjet të cilat i ka kaluar deri më sot. Brahimi, i cili sot ushtron rolin e një pleçnare, tregon historinë se si e filloi këtë punë. Unë rrjedh për një familje shumë vujtne, pej. Këna pas edhe shkombe, këna pas edhe mirë, por ma shumë pej u kupuzve këna hjek. Plak ma s'plak e këna hjek. Pej ditë smretit, e tektil, sërbisforen, bugorit, e në krolit, e në titës, e në zlobadonin, i na kod vujtër. E ne janë kod vronë, ava there. I këna pas dytë vronë sërbisforë, në ditur këtë dytë sërbios tre, të vronin këmë ata, që i kanë vronë pushtusi. U konë Ramadan Recepi, mizja i babës tem, u vron në Turki atje. Nuk e di, me dhune kanë marë, kanë qurë, nuk e di punët i veç, e di që u zhduk, par gjurëm veç. Edhe të na, u konë edhe kë, po Ramadoni, po Ahmet Tahiri, ajo i kabilës tem, bashkë i shpisë tem, kur i ka prej krenë Serbia, e kanë lip me vras, s'kanë mujtë, thonë në dalë në Turki, kush nuk e di më vërë në tina. Në dhunë, të aty në nërdi kanë marë edhe dy moshë këtë të në tanashe, e i kanë qujë tre, një joni, një këshqita, dy të shpisë të në, i kanë marë, i kanë pushkatuë në i mëronë në Macedonijë. Bre tek si ushtarë atje i kanë qujë, thonë kanë grabit dhe pushë atje ku në shku kanë liftuë, vërës që avdim kërkut. Kena vujtë gjithë, deri me tashë, mu pëdini dhe këtë gjarën e tashët ma vërë, këna hjek bëllë, o konë i kohështirë atëherë. Shkëllim s'këna pas, i na konë pashkëllum, i na morë me bujësi, i na morë me blektori, tjetër s'këna pas, na i dorë më të modhe. Vesh me qëtu i na morë atëherë. Unë e për herë të parë, babën e kom pas pleçnar, edhe katra gjyshin e kom pas pleçnar, edhe babën e vazë, babë gjyshin, pleçnarin kom atë, për baba si manë fund, a i kanunin e ka ditë shumë mirë dhe ka pleçnu me burat Drënisët, Kosovës. E unë e të në shqytu bohizmet në nëdë, kanë bo marisan në tënë, unë e gjithë këmë bohizmet si i ri, i këmë gu plesht, që ka po thënë, që shpo punu. E unë e këmë marë për i babës tënë. Këna bo marisa, e këna maru një gjakë në Dëmnicë, para 10 vjetë që ashtu ndo, këtë i ka, ato këna maru e një pidojnë që ka mi, të në shku këna maru. Dy gjitha gjoki këna maru në Galicë, me bujak sa madresë që në kanë plaguë, edhe dy gjitha gjokë i namë në fushkë së vasë. I këna bo maresa ta në shkatre, sa ma shumë që so që po shkatrohen, edhe para lufte i këmë bo dy maresa, një gjak e një varë, para lufte. E ku morë pjesë ta në në gjithdo, do bim që ashtu. Madje, a i ka rëfyër edhe një rast të ndjeshëm në të cilin ishte pjesë e faljes e gjakut mes dy familjeve. Po që gjakun, që këna mëru në Dëmnicë, a i këtë konë të publikum që mua tana shumë ka preka, jo? Një për e my të dojnë. Ky doja e kishë pas grunë për i shtutarice, po ja qëtë tash mesën kjo, ati në djallit atje, që ja kishë my të babën. E tash mesë e halë. Kër i në shku me marue, ne ka folë gjokën për një satë, se i kishë pas për në urgjinën kërë. Por kër i këna unë gjatë, ne ka folë gjokën, tha këmë me folë diçka, tha dhe grunë për dëmirë shu, tha se një pas zatjetën të dojtë, e dhe dërë që i pesmetoj diçka. Unë i këmë thonë, tha shbërën e ke folë këtë fjallë për burë. Ka vjë para marie, se pa ne folë gjokën, njëherë me boshka të rethën, të ne mu maru gjokën. Po gjetëm me dhe aty burat zëtë, fërët që e bom me dhe aty e quma qikën, e lëshoj dhe shtu i qkatru, po na u prekëm shumë aty. Ka pasë shumë dhe na ka shumë rranë. Ndër të tjerash, sakrifica dhe varfëria kohëve të më pashme i vje në kujtes shumë herë, mirë po për të respektin e atë kohë ka qenë më i madhë se sa sot. E për Brahimin, arsyeja e humbjes e respektit në kohën e sotme, është liria e tepur që e kanë njerëzit. Kuat e maheshmi në kumë nga përt me sëtë, qërë e sëtë ko i dore ma shumë. Se ne për puna, ne i dore ne kemë tonë matë mirë. Ate i dore në këna posë gjumë, kush ka posë ka rënue. Këna posë gjumë, tonë e këna posë, po
respect ka pas ma shumë, respekt ju kom mai mirë, sonat, qërë, qëka i kem me pare, nuk i kem, që to pa pare, to në i kem, fjole o pa pare, fjole në mirë nuk i kem të të, respekt i kara për tuke, në fani, ju i trini, veç, ju këtu të sene i dini, në përpovëll dini, respekt jo i vogel, e të na më dalë me të vizitu ma më rrallë, të njerë shkoj shumë, buj shumë, hangë shumë dalë, rri shumë ka 2 net, 3 net, mësafir tash nuk ka moshtë. Ma mërmenja që kjo demokracia që orë në tonë kemë pasë jënë demokraci. Po erë shumë demokraci, u mështë dhe të ka hangër më krejt, e se lam fijen, kishë pas ju ka pak me hangër demokracin. E jo me hangër krejt për herë. Edhe ta shimë dole për punë, tonë, qashtonë për banesa, pak, për plesh pak kanë respekt. Plesh nuk kanë respekt, sëtë. Nuk kanë respekt. Por, për Brahimin, brenga më e madhe sot është mungesa e gjuhës së përbashkët në mes të popullit shqiptar. Mu për më rrët ma shumë të që s'po mujnë më orë një gjuhë përbashkët shqiptar të tërë negro shqiptar. Si në parlament, si këtë të pëjndoj, s'po mujnë më orë një gjuhë përbashkët. Mu po më vje more, po më vje kes me këshur televizorin që to, që ka përbojnë ata në parlament. Që ka përbojnë, na një grush shqiptar jemë, që jemi shumë. Edhe që na bujt gjithë nërkom të ujë, nërshiz me të ujë, na konë nërthu nërth ujë. Së ta vjen mu vetisue. Me dash një unë i tjetin, që ka përbojnë në parlament aty une, në malë nuk i kina fullë me qaban aty. Në malë. A i gjithashto folje edhe për periudhën e vështirë të luftës, ku thot se ushtria qëshimtare e Kosovës ka qëndruar në odën e shtëpisë ti për të vëzhguar situatën e fshatit Qires. Na atë që kërë formue ushtria qëshimtare, na penal të njështë në konë lidhe gjithë, u formue ushtria qëshimtare vishin të odë ajo nuk konë e qilë në për ta gjithë me ruje. Te i fillimi kanë orë dhe ty, kanë morë kanë bisiduj, kanë marrë detyrat, kanë ecë. Edhe atë natë, për luftën Lushan Qires për të kalëzoj, këtu për kapi, të në dhe demi, dolim anenëve që. Në konë atë natë ushtëria të na. Jënë nërë, te i prekazi, jënë nërë në të tënë. Me dalë, me këtyrë, me vizituot, me për të kontroluot, më shmi alon lirin e pëllot, sërë të në milicëve të drenosit. Se këta së zënërojt nuk kanë mujtë marë mo, se ju në zumë atje, u dhamë kur sashin. Edhe këna ne, këna ngërdorë, këna bo lafë, jenë që ujë ndalë me kontrolu rrugën, ata edhe mi marë dhe armë, i këshin pas që i kalon Sërbia, dikuj, edhe kër i kanë marë ato armë, dhe i kanë pas me qitë masën në jetët, se që i këshin pas baj aty. Ata janë këthy dojnë shku për Dobrashevc, i këshin pas një ushtor atje, të përstjela të teren anina, edhe në nëdë, na i kina pritë që po vinë njërë të tenë i sërdën, po në kërë po bon Saba, lovë më ka vro dhe djali, të kanë qitë dhe të shumë lovë, kështë po punoj në arë, po në shaj vëzhgimi a ju konë, me vëzhguhe, që po bon. Edhe djali të vëzhguhe, një pa dy aty, një ata shukë që në shku në Dobrashevc, janë ronë pritë në Likoshan, s'kanë mujtë mu largu për katuni, me hinë malë në hinë në Kashanë edhe metë që më s'me luftën këtu, që me hinë malë, aty të na në zatjetë kanë liftuë. Ka pasë aty shtime shumës, avra kësh, aty nuk e di plagu jam shumë, se ata e në kalëzue. E të na djali ka fishlo 3 here, që i ka një, në gjisht, a fishlo i fësh shaj, u konë me në kalëzu neve që ja u rëthumë, ja po vi. Djali ma dhe dalë, ka thonë shokët që nëse u rëthumë, ja ka diçka këtu, ja në kanë rëshokë pita se vishloj lovë, kam rri djali, thëtë, unis lupta. Kuj në dojnë, në të në shirëzhurë me në nishën të armeve, të krisë. Aty në të kanesë, anë në shkonë lupta të, aty në zatetë, dy djemë të mirë në konë, dy djemë të mirë lovë edhe do shtarin në konë tjerë, aty në zatetë, me emën në shtë aso lazëm i kalduë, mu edhe me emëna. Nëse dan. Aty u konë Beqir Recepi, Recep Recepi, Gjem Kodra, Beqir Meja, Isa Fezati, Skender Gjeli, Jair Hajdari, që në konë të në temë. Ata në konë Rasim Keqina, edhe u konë Jair
Jair Hajdari që në metë atje, në promë duke i dhe atje ta në metë, Rasim Keqina, Jair Hajdari, Sabit Ladrios, edhe një okon. Dhe arre. Musa është. Ha? I kohë atërin konë atje, atërin mërë në pritë, ta në më shku me një mua aty në pritë, ta e zatjet atë dhe në zatjet kanë liftuar, ta na. Aty u vrë Allah, aty kanë vrë 4 polisë, jam kanë armër 4 polizë, 4 altia, 4 automata, edhe ta në ashi, Allah mu ka vrë që aty, te e kanë shtërgu Allah, a kam rri helikopteri, ta në kam rri fuar, ta të blinë, a kretë, jenë rrëthuë, ta në shumë med, pa fishekin med, atyja që ka i përmena në emën, kësoj grupe, djali ka pas fishek, vetëm ka liftu të këteri në 9 ura në mërëngjet. Pej 20-11, i fikal vetëm, ka pas zra në plegusën aty shumë, bajke helikopteri, sa kanë mujtë kanë liftu aty. Për juve banorët këtë qeni konë në katon? Na banorët i në konë shumë zërë, nuk kishë maranë se më unisë luftë, më zve pasë kur gjo, katër kalasha i patëm edhe jemi së vishë, bon operacion për i gagrine, më shkoj mu ja një ushtari i shpa arme, edhe më shkoj mu atje në luftë, na metëm pa arme, me që këtë djali shumë, dhe djenë tri i nga pasë të, edhe dhe loftë, edhe unë në kumë me tatë, shashtu sakatë, Na nuk ishëm, na i nëm shërë që aty, po të e ndërë vishin me imra nuk ishën. Të e ndërë të borit po. S'kena pas kush vishë sakicat. Kena pas zërë, u konë shumë ditë e shtire e ditë, aja nuk arruat kur. Bacë përvesh ushtarve, djemve që janë vra, në popull, a dite, a kanë masakru? Po, të ne i kanë mytë 10 gjemë vitë. Nimi mi kukon i ty një gradis, edhe të në 4 bitë shërëm e sejdis ka, edhe dytë vranë e shërëm e ti i plagun, dytë seferë dhe një i plagun aty, tre të në dhe një kanë zhë ka pashku masnavis, tre dekun seferë në bitë, prekazë jënë të, për të neve, e qëta e në kondë masakru, kanë masakru. Që shini një bacë ato dhe, a keni pas frika, po qështojnë ju ka... Qure më të frika, po heqke, tuta, po kalojke. Dikur të nuk po kesh më mërzi për gjithë, se jo për moshkujt mi, po për gjithë. Kena pas dhimje për gjithë, se tuta po kalojke. Edhe thminja dikur nuk të qenë, po kalojke tuta. Ja, tuta më po kalojke, po zërë kena pas që... Mësë përna rrëthojnë gjithë, në rrëvë gjithë me rruje. Atëherë i në konë të bashkumë qysh ma për të lidhën. Sa që një unitet i vëlloh, i kena thonë. Qashtë bashkumë i në konë? Edhe gratë, edhe thmija, edhe burat, edhe pleshtë. Tonë një në konë të bashkumë, sa që thmija me po diqka të kalëzëj këtë qa kohë. Edhe thmija i në konë të dëkumë. Zëti i qashtu i bashkoj. Vënja ka njësë mu që prashit. Vëlloj, po mduke këtë lakmija, kojta i ka kopës. Po mduke dhe dhe, pe i lakmije. Se për qëtër sanë s'ka për qka. Lakmija i ka kopë, karierizmi. Edhe karierizmin e kanë huj. Shkomi për njëri, është e për dy nuk o mund që. Si një pleçnar, a i të rëgon se problemet më të shpeshta sot janë darjet e qifteve. Dërësa të rëgon edhe arsyet që si pas ti po qonë drejt tyre. Qëfar probleme shko ma shpesh? Probleme ka në damje që i ke djallë, martesat. Ma shumë të i këtu. Shumë keqë. Pse ba të pomenon që pëndohen që ka shumë njerëzit në të cëtë? Mu për më mërmenja pak, po njëhen shumë heret djallë qikë. Më falë që... Po njëhen shumë heret. Baba kishë kalëzuhet 2 vjetë, 3 vjetë, 4 vjetë. Qatë dashni për hargjuhin tëna, po qartën për pak. Se nuk kam se mu qartë, me qehë po bashkohen. E ma shumë t'i ka që ka të resa. Sa që me të prejkë fort në shpirt, martesat janë. Që djenë tri më do, bëllaki lethmin, e lethmin, dëthmin, se punë pa thmija pet nërëshën është. Ka njën jashtë, ma shumë për i të rëthojnë djetë, qikën.
edhe këtu koha dhe pe djemë dhe pe qikave. Veç une për thamë, ma shpart djemët kanë faj, jo që jeti vajzë. Veç ka ku mujtë une me di, djemët kanë ma shumë faj. Pse bac? Për gjoni tjetër matë mirë, për i thosojnë atash haqko. Kojta. Që ke kojta a kjesit. Ju djemi një veqore, për thamë qështu dhe qashtu është. Pa gjeni jo, pa qërgjë jo. Pa unë që pleshti jo. Po pleshti marojnë, ishti i ndo dërzan, pa dërzan jo. Një dërzan për djo, një për qikë, mësë me luë të na, mësë me ropi shma. Po, dërzanit të na për gjegjet. E një dëshamir të ishti i ndërzan, a janë një ali pikina, dy dërzan. Mija nëse kanë mësë veti, kanë nuni ja babës, ligjet të këtujt, ja për nones ka do thëmija. 18 vjetë thëmija i nones, Këtë i bëtë 18, bëtë 20 vjetë, të në ka dhënë e zgjedh vetë. A i tregon se në mesin e shumë burrave të qirezit, janë persona që kanë pajtuar shumë familje. Ka rase shumë që i këna mërru dhe këse muca, që ka pasë reje, ka pasë... Po i ndronë një gjuhë për bashkë, i kanë lo mungë të burrat, i këna mërru, i këna mërë ngrykë. A të veç që në mërë ngrykë, i këna mërë ngrykë. Ska pasë kompenzim për gjuhë. Me dëshirë në vetë në mundës. E kur zbinë hezë, a i kërkonë diçka, ati do të me qitë pare ta. Në qëre, ligjë është i mirë, po ligjë nuk ta hjek belenë. E ka vratë ashtë në gjerin, 5 ditë, 20 vjetë, 30. Kënë gjakshmin, kësë fja falë. E kanuni kërë marën, ma në katë, u maru ma s'ka probleme. Ata mui më bëdhë mishë nër veti. A ligji është i mirë, po len një grep për mas. Se nuk, ligji nuk e merë me maru atëm me njerë këtu. Po veç e dëna qatë njeri, edhe thotë, unë e këmë dënu, shkon shpi. A qaj tash një gjak borqa, se qka e merë që mjeti nuk përgjegjet këtu. Nuk përgjegjet. Po këj jetë tash një gjak borqa për shemëllë. A po rrejë. Që mjeti është në burqë, ti ako rrejë në borqë. A i si alenë, se shpej marë gjyqi. Veç për i dënë, kjo është, e kanuni i marën, aty më probleme s'ka. Në kote më pashme të shpeshta kanë qenë edhe grabitjet e vajzave. E Ibrahimi të regon se ka pasë rase kur i kanë vrarë djalin dhe vajze. Tërë mëti, kur i ka marë qikën pa vetë, shumë verë i në vrahë. I ka vrarë djalin dhe qikë, atërë, kanuni që është të ka dhonë. Po, ajo u largua tashë. Për i marrujnë, ta shumë ma mirë. Atër ku ma kesë. Që shukona atër apë në kaldën? U konë se i ka vro, baba i qikëta, për vlovi i qikëta, mizja i ka vro dytë. Edhe qikën edhe djolin. Atër ku ma kesë. Brahimi, si një pleçnar, të rëgon se rinia në Kosovë duhet të vedisohet më shumë. Rinia sët duhet mu vedisu shumë, mu shkollue, me një shkollën, me bo shkollën, më smishu venin tërën. Ja përshë që përdolin tonë, shkullën me njekë, me mo shkullën, mësë me shuveni, mu vedisue, me mo rrugën dhe se dy rrugë janë, e mrapshta dhe drejta. Ato dyatë dherë në qele kanë, cëllë du shko, cëllë du shë e merë, nash mrapshta dhe drejten, me mo rrugën e drejtë. Rinja du të mu vedisue, me punue, mu shkullue, mu punësue, të në mi bon. Rinja nuk duhet mu largu pitë. Edhe me posë respekt pak. Ndaj plezë, me i prestu plezë, me i prestu tapë, me i respektu gjinën. Pse këtu një herë me zatit një plakë, e këna respektu krejtë minja, një plakë me zatit. Unë e përsho që i po zatit, me kush nuk e që dërën, pe i tribi me thonë të më tjetë, a mu i erdha. Që janë pa pare, që janë pa pare. Se këto me pare të në kënë, qëto pa pare nuk i kemë. Fjole anë sadak, fjole e mirë anë sadak. Fjole o papare, on ka lajmë respektuve, ka lajmë respektuve. Madje, a i tregon se vesha ju adekuate e vajzave duhet të përmirsohet. Për qëre, qëto në kanë lërgu në pak, në kanë lërgu. Muzikën, notën, dosenet, nuk duhet gjithë, pak më rollë duhet. E jo gjithë notën më dhalë, mësë me ditë baba në unë akumë. Me ditë baba në unë e vlove, më vëta ku për shkënë. Ma këtë njerë nuk i nga donë këshin, pa i kalzu dikuj.
Se e në shkume, se me pëllojnë një nata dy si vjeqe se diku mua. Ashtë katastrofa, ja. Që ata duhet me pas një vedesim madhë.